Po, e zot i shpis. Nuk janë burra këto. Ku janë? Janë shku me qelë një shtek. Na shte i qelin dhejt. Grot ploka ku janë? Janë shku me zonë argat. Nuse të reja ka këtu në këtë shpi. Janë mrena. Tu maru shpia të reja. Po ti qka jenë këtë shpi, më i bi? Unë janë fike e kësoj shpije. Më bo një vaki një punë kur hyna këtu në këtu. Unë anë atë një shpi me vetë për shpinë e juj. Kur thira aty dul një grue dhe do përgjegje që mi dha bash si mora vesh kam tha. Por burra që të ka thonë, jenë shku me mshirë në shtekë, e në shtaj qirin dhejtë. Ata jenë shku me mora një gjakë, e mund me i bo dhe të gjoqe. Por ploka që të ka thonë, jenë shku me zonë argatë. Ato jenë shku për kryeshlosh një të pome. Ko që bova ki aty në najde ka najsen, me orme ja këtu argatë. E për nuse, ka dosh me thonë që nuse që në mrena të bo fesote të rrëkë në me viti. E kur vinë burrat, peqat i fesote, dohën vlaznia, e dohën shpijat vita. Po për veti që më tha, jom fike kësa shpis? Ajo është bje fisit aty. E bje fisit, kër shkën të burri, qka u të gjollë më nëtë me morë për shpis bobës e me shku shpit vet.